doli i gazmën bardhe, vetëm një moment, Marash. Që mos lejoni zotit Mbega që të mbani fjalën e tij në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Së pari më lejoni të ritheksoj edhe një herë që sesioni i ri parlamentar nis në të njëjtën gjendje të mos funksionimit të parlamentit për shkak të mohimit të të drejtave kushtetuese të opozitës në Kuvendin e Shqipërisë, sa i takon ngritjes të komisioneve hetimore me qëllim kontrollin parlamentar ndaj akteve korruptive të qeverisë dhe së dyti për të mos bërë funksional komisionin e reformës zgjedhore dhe për të vënë jetë një pazar të njëjtë me ato të vitit 2020. Që ndërsa bërtasin për listat hapura, listat nuk hapen, por Edi Ramës i jepet pushtetin tavolinë, nëse ndërkohë që flasim për sistem proporcional kombëtar, nuk ka sistem proporcional kombëtar, por me populizëm dhe për të gënjur qytetarët i japin votën dhe pushtetin në tavolinë Edi Ramës, pra ripërsëritja e një skenari që demokratët dhe opozitarët e kanë parë, pra si një film të parë në vitin 2020. Sa i takon seancës së sotme, ne jemi njohur nëpërmjet medias që presidenti i Republikës do të jepte një mesazh për Kuvendin e Shqipërisë. Zyrtarisht presidenti i Republikës do të shpreh keqardhjen që nuk e ka lexuar shqetësimin ton. Zyrtarisht është njoftuar që Kuvendi i Shqipërisë prej më shumë se 3 muajsh është në një mos funksionim normal të tij për shkak të mohimit të drejtave kushtetuese të opozitës. Dhe prezenca për herë të parë, edhe pse opozita kishte njoftuar vijimin e këtij aksioni në një hapje të sesionit parlamentar, se presidenti i Republikës Zoti Begaj nuk është zgjedhur tani presidenti i Republikës. Kanë kaluar disa sesione parlamentare dhe presidenti nuk ka ardhur për t'u drejtuar me mesazh Kuvendit të Shqipërisë. Dhe ky akt i sotëm absolutisht ishte një provokim i ulët i presidentit të Republikës ndaj opozitës në Kuvendin e Shqipërisë. Unë i bëj thirrje presidentit të Republikës të heqë dorë nga sjellja e tij si pal, si i njohshëm, si vartës i majorancës dhe të respektoj kolltukun e presidentit të Republikës, kreut të shtetit ku është ulur. Nëse presidenti me sjellje dhe aktet e tij dëshiron të dalë hapur, jo si përfaqësues i unitetit të popullit, apo si kreu i shtetit, po si vartës i Edi Ramës, do duhet di që për opozitën shqiptare do trajtohet si vartës i Edi Ramës. Nëse ju thret presidenti, do të uleni në tryezë, do të bardhni. Nëse ju thret presidenti mbas këtij provokimi që thoni ju sot u ka bër, do të shkoni për të negociuar krizën politike. Unë kam mohuar kur angazhimin e çdo institucioni kushtetues që kushtetuta e ka ndërtuar mbi palët për të nxitur dialogun politik mes palëve dhe për të lehtësuar apo ndihmuar dialogun politik mes palëve. Por presidenti i Republikës u sol sot si i verbër që nuk ka parë që parlamenti nuk funksionon. Dhe kjo është shumë shqetësuese që një institucion kushtetues i konceptuar nga kushtetuta si kreu i shtetit, si përfaqësues i unitetit popullit, luan rolin e të verbërit. Ne kemi parë Edi Ramën që thot s'ka situatë në parlament. Po nuk e kam pritur kur nga presidenti i Republikës për atë rol që ai ka nga kushtetuta e vendit, që dai të bëjë të verbër një lloj si Edi Rama, sikur parlamenti është në normalitet, dhe sikur nuk ka një shqetësim të ngritur prej muajsh tashmë nga opozita shqiptare në Kuvendin e Shqipërisë. Prandaj shprehash keqardhjen e thellë që presidenti sot është keq përdorur nga Edi Rama për të provokuar opozitën e vendit. Dhe lutja ime për të, po e them publikisht, është të heqë dorë nga sjellja e tij si pal, të heqë dorë nga sjellja e tij si përfaqësues i Edi Ramës. Në të kundërt, për opozitën shqiptare do të jetë thjesht dhe do trajtohet thjesht si ministër i propagandës së Edi Ramës në presidencë. Zoti Bardhi, po prania e ndërkombëtarëve, pra e ambasadorëve, dhe a keni patur ju kontakte edhe përpara ditës së sotme me ambasadorin britanik lidhur me çështjet parlamentare? Unë e përshëndes prezencën e secilit prej ambasadorëve në seancën e sotme. Dua të garantoj që secili prej tyre ka nxitur, ndryshe nga presidenti i Republikës, ka nxitur palët për dialog politik dhe ju
besoj i njihni deklaratat qofta ambasadorit britanik, qofta ambasadorit gjerman, që i ka bërë thirrje palëve për dialog politik dhe ka bërë thirrje që parlamenti të jetë funksional dhe të lejohet ushtrimi i kontrollit parlamentar. Un kam patur dhe vazhdoj të kem kontakte me përfaqësuesit ndërkombëtar. Çfarë ju kanë këshilluar zoti Bardhi në këtë situatë? Un nuk takoj asnjë përfaqësues të vendeve mike as për t'i dhënë këshilla, as për të marrë as për të marrë këshilla. Nuk kam marr asnjë këshill, sigurisht kam dëgjuar me shumë vëmendje shqetësimin ton dhe un vlerësoj shumë angazhimin e tyre dhe faktin që ata janë të shqetësuar që Shqipëria, një vend kandidat për antar në Bashkimin Evropian, në një vend kandidat i NATO-s, do duhet ketë një parlament funksional. Që parlamentit bëhet funksional, më pari do duhet shkojmë tek shkaku. Dhe shkaku është pazari i Edi Ramës për reformën zgjedhore, pra nuk do një reformë zgjedhore që t'i garantoj shqiptarëve zgjedhjet lira dhe ndershme, dhe s'dyti mos lejimi i kontrollit parlamentar ndaj ekzekutivit, që është një e drejtë që kushtetuta i ja një deputetëve të opozitës, pra një të katërs së deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. Si deputet me eksperiencë, si e konsideroni zgjidhjen e këtij konflikti politik, zoti Bardhi? Si e shihni sot e tutje, se duket që ju s'keni më pikë takim me mazhorancën? Sot sulmuat dhe presidentin? Unë nuk sulmova presidentin, që ta bëj qartë, unë konstatova atë që sot presidenti bëri. Sot e përsëris presidenti u sol si i verbër që nuk e din apo nuk ka dëgjuar që në Kuvend ka një situatë në një konflikt mes mazhorancës dhe opozitës. Si dilet nga kjo situatë? Derin tani kishim parë Edi Ramën të bënte si i verbër, thot nuk ka asnjë situatë në parlamentin e Shqipërisë. Dhe unë shpreha keqardhjen, nuk e kisha sulm. Kur të marrim vendimin për ta trajtuar si ministër të propagandës, do ta trajtojmë si ministër të propagandës. Sot thjesht shpreha keqardhjen që kreu i shtetit, përfaqësuesi i Unitetit të Popullit, ishte sjell në seancë nga mazhoranca për të provokuar opoziton. Dhe ky është një akt i rënd, është një atentat që presidenti i Republikës ka bërë ndaj kushtetutës së Republikës së Shqipërisë dhe roli i tij si garant i kushtetutës dhe mbi palët politike. Sa i takon zgjidhjes së krizës, nuk ka nevojë as të shpikim dhe as të sajojmë, mjafton të respektojmë kushtetutën dhe rregulloren e parlamentit dhe kriza është e zgjidhur. Opozita nuk po kërkon asnjë gjë që nuk ja garanton kushtetuta dhe rregulloria e parlamentit. Nëse do të kërkonin favore për veten tonë apo për opozitën tërësi, pa diskutim mazhoranca mund të ishte në drejtën e saj për të mos ia dhënë këto favore opozitës. Por ne nuk po kërkojmë favore, po kërkojmë respektimin e rregulloris, respektimin e kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Dhe duke respektuar këto dy akte që sigurojnë bashkëjetesën tonë apo të palëve politike në parlament, kriza është e zgjitur. Zotë Bardhi, si e shikoni ju kur ju protestoni në foltorin e Kuvendit, zotë Bashë, e cili po pret që të mbaroni ju dhe të mbaj fjalën për minuta, flet telefon? Besoj do duhet këtë pas një lidhje me një nga mbretrit apo presidentin më të rëndësishëm në botë, meqense thot që ka kontakt vazhdueshëm me ta. Faleminderit. Lutem, ai trembeni për jashtimet me rregulloren e re mbas seancës ditës sot. E drejta e protestës është një drejtë e garantuar nga kushtetuta e Republikës Shqipërisë. Ne nuk pa mundësuam fjallën e askujt, fjalla e presidentit nuk ishte në rendite, opozita nuk ishte njoftuar. Ne kemi marrë vesh, siç besoj keni marrë dhe ju. Tu ka gazetar që mbulojnë veprimtarinë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Në grupin parlamentar të Partisë Socialiste është njoftuar që do vi presidentin mbaj një fjalë. Ne nuk dinim gjë. Pra grupi parlamentar i Partisë Socialiste e din që presidenti do vit mbaj një fjalë, ta marr lejen e tyre apo e kanë urdhëruar ato është çështje për ta sqaruar e presidentit të Republikës, grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe opozitës, deputetët e opozitës në Kuvend nuk kanë patur dieni për fjalën e presidentit. Kemi zbuluar nga këto diskutime që janë bërë në grupin e PS-s dhe më pas nga konfirmimet që janë dhënë në media. A keni frikë se do përjashtohen? Pyetja ime është e tjetër. Nuk ka kryer askush nga kolegët deputet asgjë më shumë se ç'i garanton liria e tyre e shprehjes, e drejta për të protestuar kur shkelen të drejtat e deputetëve të opozitës. Nuk kanë kryer asnjë akt dhune në seancë plenare dhe nuk kanë kryer asnjë veprim që disiplinohet si shkelje nga rregulloria e Kuvendit të Shqipërisë. Faleminderit. Rikthehemi përsëri në